Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Diagnoz. Faleminderit që keni zgjedhur Radio CNN edhe në këtë fundjavë. Së bashku jemi çdo të shtunë në orën 18:15 në këtë emision ku flasim për shëndetin. Sot kemi zgjedhur një temë që nuk është trajtuar më parë në emisionin Diagnoz. Natyrisht ka shumë për të thënë dhe më vjen keq që nuk kemi arritur të ndajmë këto informacione të rëndësishme herë të tjera, po pse jo tashmë? Me shumë kënaqësi duhet të prezantoj të ftuarën time. Është doktoresh Teona Bushati, anatomopatologe. Doktoresh, faleminderit që keni pranuar ftesën të jeni së bashku me ne sot të flasim për biopsinë, që është shumë e rëndësishme, por edhe për citologjinë. Po, faleminderit ju për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi. Ju falenderoj ju dhe emisionin Diagnoz në radhë të parë për kontributin që jepni në sensibilizimin dhe informimin e shoqërisë, popullatës për problematika të ndryshme të shëndetësisë, por njëkohësisht gjej rastin të shpreh mirënjohje të veçantë që këtë radhë keni zgjedhur të flisni për biopsinë dhe kontributin e saj në diagnozën e patologjive të ndryshme, por jo vetëm. Tashmë vitet e fundit, dekadat e fundit, biopsia po merr një rol të rëndësishëm në përcaktimin dhe të trajtimit të disa prej sëmundjeve, veçanërisht atyre tumorale. Për të nisur bisedën, të kuptojmë se çfarë është konkretisht biopsia dhe sa na ndihmon në diagnostikimin e sëmundjeve. Është një pyetje shumë e thjeshtë, por natyrisht do të ndihmosh publikun për t'i dhënë rëndësinë e duhur. Po, biopsia në ndonjëherë keq kuptohet si metodë diagnostike. Shumë njerëz mendojnë që biopsia është një mbjellje. Në fakt, biopsia nuk ka lidhje me mbjelljen, ashtu si që janë mbjelljet kulturat mikrobiale për shembu. Biopsia ka të bëjë me marrjen e qelizave ose indit nga një individ i gjallë, ose që është në jetë, pra ne dhe quhet biopsia, vjen nga fjala greke biosie dhe opsia të shikosh. Dhe ne literalisht e marrim indin dhe e shikojmë, e diagnostikojmë si nga ana makroskopike me sy të lirë, ashtu dhe nga ana mikroskopike nën mikroskop. Pastaj, kështu ka filluar si shkencë fillimisht me kqyrjen e kadavrave në antikitet dhe me shpikjen e mikroskopit. Kjo është dhënë ofruar mundësia që biopsia të shihet edhe nën mikroskop, pra të shihet nga afër ndryshime qelizore, indore, dhe tashmë me avancimin e teknikave të ndryshme, ne mund të shohim dhe në mikroskopi elektronike, mikroskopi me imunofluorescencë, mund të përdorim teknika të ndryshme ngjyrimesh për të evidentuar struktura të veçanta në inde, në qelizë, në bërthamë, në citoplazëm, molekula të veçanta, dhe ne po shkojmë tashmë drejt jo vetëm këqyrjes, por edhe drejt identifikimit të mutacioneve genetike brenda qelizave patologjike. Kështu që biopsia po merr gjithmonë një rol e më të madh bashkëveprues dhe përcaktues jo vetëm të diagnozës postoperatore, që është e rëndësishme dhe kjo një gjë në popullat, por mbi të gjitha përcaktimit të një diagnoze të drejtë preoperatore, një diagnozë që vlen për të përcaktuar në mënyrë të saktë strategjitë e mjekimit të edhe trajtimit të pacientit përpara se ne të bëjmë një mbitrajtim ose një nëntrajtim të sëmundjes. Pra, çdo pacient të marrë atë lloj trajtimi që është më i mirë, më adekuat, më i përshtatshëm për atë. Cilat janë dallimet kryesore midis biopsisë dhe citologjisë? Unë e di që do të thoni thjesht, pra nuk do duket si një leksion, sepse i drejtohemi publikut, por do të jetë informuese mbi të gjitha. Patjetër, biopsia dhe citologjia në koncept janë e njëjta gjë. Bëhet fjalë gjithmonë për arsyen për të cilat përdoret. Biopsia mund, siç ju thash, përdoret edhe në fazat preoperatore dhe në fazat postoperatore. Ndërsa citologjia merret më shumë me orientimin preoperator të diagnozës së të një patologjie të caktuar. Ndryshimi i tyre, nësoj do të flasim me tema të thjeshtë, është vetëm në sasinë e qelizave që merren për diagnostikim. Biopsia është marrja e një cope indore. Dhe më thanë, në qelizat janë të mbështetura në stromën e tyre, themi, në ambientin ku ato ndodhe normalisht dhe indi ka dhe ne kemi mundësi të shohim arkitekturën e indit, jo vetëm qelizat të veçanta, por dhe se si ato janë vendosur në ind, çfarë arkitekture kanë dhe çfarë ndryshimi ka kjo arkitekturë dhe që është rëndësishme për diagnozën. Ndërsa në citologji, ne me teknika të ndryshme marrim vetëm qeliza, i shkëpusim ato nga vendi ku ato
rriten dhe ndodhen dhe zhvillohen dhe zhvillojnë aktivitetin e tyre, dhe i shohim të shkëputura. Ky element sigurisht që është shumë orientues për diagnozën, por ka edhe ato dizavantazhet e veta, sepse jep një informacion paksa më të cunguar se sa biopsia. Megjithatë, varësisht të diagnozave që ne dyshojmë, ndonjëherë metodat citologjike janë zgjedhja e parë për të orientuar drejt një diagnoze të mëtejshme histopatologjike apo dhe për të orientuar mënyrën e trajtimit të pacientit, strategjinë e trajtimit të pacientit. A ka raste që duhen bërë të dyja në varësi edhe të rezultatit, doktorisha? Po, patjetër. Në shumë raste biles citologjia mund të jetë teknika e parë, por nëse kjo nuk rezulton e suksesshme dhe varësisht, domethënë eksperiencës së mjekut që e marr biopsinë dhe atij që interpreton biopsinë, ka një marsh gabimi. Por që mund të arrijë, domethënë, varësisht kësaj nga 30 deri 20-10%. Sa më me eksperiencë persona që merren me marrjen dhe vlerësimin e citologjisë, aq më i vogël gabimi. Gjithsesi gabimi ekziston në çdo lloj procedure ose pasiguria, më mirë të themi, ekziston në çdo lloj procedure bioptike. Kështu që nëse kjo e shohim që nuk na jep rezultat, atëherë do t'i drejtohemi biopsive, që dhe këto veçanërisht biopsitë preoperatore janë të formave të ndryshme. Atëherë, po thoni biopsive, pra ka disa lloje, mund t'i themi? Po. Në parim, biopsia është ekscizionale, kur ne bashkë me heqjen e tumorit kemi marrë dhe materialin e plot bioptik. Apo të lezionet, jo domosdoshmërisht tumor, se duhet të sqarojmë edhe diçka. Biopsia nuk përdoren vetëm për patologjitë tumorale dhe malinje. Biopsia ka një rol të rëndësishëm në përcaktimin edhe vlerësimin apo gradifikimin, përcaktimin e një lloj grade, pra në lezione inflamatore, lezione infektive, lezione autoimune, shumë patologji që është mirë të bëhet biopsia, pavarësisht se tek ne nuk është kjo kulturë, të bëhet biopsia që të marret, ne të vlerësojmë me saktësi patologjinë, në çfarë gjendje kemi, në çfarë stadije kemi dhe të marret mjekimi. Dhe të parandalojmë në rast. Po, pastaj ka pastaj metodat citologjike që përdoren për parandalim pap testi. Është një mënyrë për të, jo për të parandaluar, po për të gjetur sa më herët mundësinë, për gjithë sa më herët, domethënë ndryshimet fillestare të qelizave në qafën e mitrës. Në mënyrë që ne këto lezione t'i kapim, t'i trajtojmë herët nëse është e mundur, në mënyrë që pacienti mos përballet me pasoja më. Në fakt bë të mirë që e shpjegua, sepse kushdo kur dëgjon fjalën biopsi trembet, i shkon mendja tek më e keqja. Kështu që është mirë që e shpjeguam, jo vetëm në raste të rënda sugjerohet biopsia, por është mirë edhe në raste të tjera pra. Dhe po flisnim për llojet e biopsisë, nëse mund të bëjmë ndarje të tjera dhe kemi diçka për të shtuar. Kjo që tham që fillimisht kemi te biopsinë që ku hiqet të gjithë tumori dhe shifet ose lezioni dhe shifet, domethënë gjithë gjërsinë e tij. Pastaj kemi këto biopsi që janë të fazës preoperatore, kur ne kemi disa pikpyetje në ekzaminime, qoftë në marrjen e, domethënë që nga marrja e historisë, nga ekzaminimet laboratorike dhe imazherike, nuk jemi të sigurt për diagnozën. Atëherë ne i drejtohemi kësaj biopsisë që quhet biopsi incizive. Domethënë që shkojmë tek lezioni, marrim një pjesë fare të vogël të tij, sa për të orientuar në diagnozën. Tash i kuptohet që sa më pak material, aq më shumë mund të kemi pasiguri në diagnozë, por në ecuri kronologjike nga citologjia te biopsia incizive, që edhe kjo është metodave, merret me metoda nga më të ndryshmet, deri te biopsia postoperatore, sa më shumë rritet sasia e materialit që merret dhe rritet dhe saktësia e diagnozës. Por biopsia preoperatore është jashtëzakonisht e nevojshme, sepse ne në varësi të kësaj do orientojmë strategjitë e trajtimit. Për shembull, po të marrim një ulçër stomaku në një pacient të një moshës së mesme, për shembull. Ne dimë që ulçërat e stomakut mund të jenë nga lezionet ulçera peptike, lezione benigne me natyrë infektive, inflamatore, por ato mund të jenë edhe malinje. Ne nuk mund të shkojmë të hekim ulçen apo një pjesë të stomakut pa e vendosur saktësisht diagnozën nëse është një lezion benign apo një lezion malign. Kështu që ne do shkojmë, do marrim, do pickojmë dhe kjo quhet biopsia endoskopike për shembull. Ne shkojmë, marrim një 2-3 fragmente nga mukoza rreth ulçrës dhe në ulçër dhe e shikojmë në mikroskop.
Qëtimi pranë publikut, sërisht, për ta kuptuar. Është vështirë për të marrë biopsin? Metodat bioptike janë të natyrave të ndryshme dhe kanë gjithë cila specifikën e vetë. Me gjitha te quhen metoda mikroinvazive, dhe me thanë që me një anestezi të thjesht, o mund tjetë për shumë punksion biopsi, në gjithë për shumë, se nuk është organ kavitar, si që është stomaku që ne shkojmë me endoskop dhe shrikojmë lezionin me fibra optike. Dhe zgjedhim me sy të lirë se ku duhet marrim. Në gjih, për shembull, që është një organ solid, biopsia ose të citologjia paraprakisht merren me metoda imazhi, nën metodat imazherike. Pra ne evidentojmë, e sigurisht që shpohet, është e dhimbshme dhe e vështirë sa shpimi me një agë, e kupton? Që edhe tolerohet, edhe tolerueshme. Që në veçanërisht opsion biopsik mund bëhet një anestezi e vogël lokale për të mos ta ndjerë. Po në përgjithësi, domethënë duke parë benefitet që kemi nga informacioni një biopsisë preoperatore, do më thonë, nuk mund të marim konsiderat pastaj ato dhimjet e vogla dhe diskomfortin e vogël. Diskomforti është i pavlefshëm në të rast, dhe në rëndësin që ka. Se vërtej që është stresuse, do më thonë, nga ideja që ti ke nevoj me marë biopsi, dirë të ideja që si do tjetë procedura, sa e dhimshme, pastaj pritja e rezultateve është akoma dhe më stresuse. Dhe dalim edhe të kjo pjesë. Po, pacientët, domethënë, duhet ta shohin këtë si mundësinë e tyre të ardhmë për të trajtuar në kohë dhe për të marrë mjekimin dhe zgjidhjen përfundimtare të problemit që mund të kenë. Do të kemi vetëm një shkëputje publicitare, do rikthehemi sërish së bashku për të vijuar diskutimin tonë. Shikues të nderuar, vijoni të na ndiqni në CNN, publicitet, rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në emisionin Diagnoz dhe po flasim për biopsinë së bashku me doktoresh Teona Bushatin. Doktoresh, sigurisht që në eksperiencën tuaj të gjatë tashmë keni bërë shumë biopsi, citologji. Por cilat janë më të shpeshta, kur ju referon, për cilat sëmundje, për cilat patologji më shpesh ju referon ju për biopsi? Në pjesën më të madhe të patologjive, do të thonë gjithmonë është e nevojshme një orientim qoftë citologjik, po njëherë më shpesh citologjik, po edhe bioptik. Varësisht tipit të organit që preket nga patologjia, për shembull ne të shpeshta kemi citologjitë e tiroides. I shpesht është pap testi si metodë preventive, siç e folëm pak më parë. Shumë të shpeshta janë biopsitë e traktit gastrointestinal, ato të stomakut që vijnë nga gastroskopit apo ato që vijnë nga kolonoskopit, nga fragmentet e ekzaminimit të zorrës, sepse këto janë edhe metoda që diagnostike, endoskopi që realizohen në mënyrë në kuadër të një mjekësie preventive, dhe më thënë në kuadër të një check-up-i. Ka rekomandime që për tiroiden, mastodyzetave, për gjirin, mastodyzetave, për stomakun, zorën, ne duhet bëjmë disa check-up-e dhe në një pjesë të mirë të rasteve, dhe më thënë biopsit vinë nga këto e lloj ekzaminimesh. U evidentohen pastaj rastësisht lezione, të po themi të stomakut, të tiroides, të zorrës, të gjirit, si rezultat e politikave të check-upit. Me gjitha të pacientët i drejtohen edhe vetë dhe janë një grupë patologjish, përsëri këtë të traktit gastrointestinal apo urogenital, janë një grupë patologjish të shpeshta në popullat, të cilat sigurisht që në vazhën e tyre të diagnostikimit ka nevojë edhe për ekzaminime bioptike apo citologjike. Për shembull, të tilla janë nga një pap test mund të dalë pastaj nevoja për një biopsi të qafës së mitrës, të pjesës së brendshme të qafës së mitrës apo një hemoragji perimenopauzale ose menopauzale lind nevoja e ekzaminimit të endometrit, një hemoragji nga rrugë urinare ka nevojë për një cistoskopi dhe mund të lindin nevoja e një biopsie të një lezioni intravezikal, e me radhë. Biopsitë e lëkurës janë të shpeshta, qofshin ato tumorale, qofshin jo tumorale, por dhe tumoralet në lëkurë janë gjithë të shpeshta, sepse ne jemi një vend që rrezatohemi me shumë ditë me dije, dhe njëkohësisht duke qenë një popullat me lëkurë të bardhë, kemi një incidencë të shtuar të nevoseve displazike, karcinomave vezoqelizore, skuamoze, melanomave. Kështu që, do të thënë, biopsit janë të lërmishme, të shumta dhe nga të gjitha sistemet në përgjithësi. Pasta janë edhe tumoret, lezionet, patologjitë ndryshme që lindin nga
Normalisht në popullat nga ekspozimin nga i faktorëve patogjen, po biopsitë e heparit, biopsitë e veshkës, në rastin e patologjive renale, glumërën e friteve, transplanteve, biopsitë e pulmonit për të dalluar një tuberkuloz, një tumor pulmonar, në herë një pneumoni e vjetër të ngatron. Që ka biopsitë të shumëta, po. Dhe nga të gjitha sistemet, por këto që vinë zakonisht nga praktikat e check-upit, këto janë pak më frekuente. Nisu nga kjo që po thoni, nga praktikat e check-upit, a mund të themi se në një farë mënyre janë ndërgjithsuar njerëzit, është bërë deri diku një kulturë për të marrë të hapa, për t'ju drejtuar ju, qoftë edhe për të parandaluar, por mbase edhe eventet e shumëta që ndërmerr IŠP-ja, që organizohet nga Ministria e Shëndetësisë, që për kanceri televizive, losin një rol të rëndësishëm. Shpresojmë, po patjetër. Të kemi edhe një atë gurin e themelit në këtë aspekt. Duke parë masivizimin e komunikimit mediatik, sigurisht që jeni një gur shumë i rëndësishëm themelin në këtë krijim të një kulture në popullat për check-upin. Kështu që patjetër, domethënë që janë shumë të rëndësishme gjithë ky lloj sensibilizimi që bëhet në popullat, veçanërisht meqense ne vijmë nga tetori roz ose jemi në fund të tetorit roz. Domethënë sensibilizimi i popullatës për kancerin e gjirit dhe ne e ndjejmë, domethënë sa vijnë nga pushimet njerëzit e din që janë dhe përpara tetorit roz dhe janë shumë të impenjuar, të angazhuar që të bëjnë atë kontrollin rutinë të tyre për kancerin e gjirit, pra një EKG-ri apo një mamografi, dhe sigurisht që pastaj nga këto praktikat e check-upit ne shohim një rritje të volumit për shembull të biopsive të gjirit në këtë vjeshtë, në fillim vjeshtë dhe në gjatë muajve të vjeshtës. Ashtu siç ndodh për shembull dhe me kancerin e qafës mitrës edhe pap testit, tashmë është një kulturë që është futë në popullatë dhe disa vite që ndërgjithson dhe grat ose pacientet janë shumë të sensibilizuara dhe kanë futur në rutinën e tyre edhe të menduarit, kanë një listë edhe ato të një lloj check-upi që do bëjnë din gjithë femrat grat në përgjithësi që do të bëjnë një ekzaminim për gjirin, do të bëjnë një ekzaminim për qafën e mitrës, bëjnë tash kanë filluar bëjnë edhe një ekzaminim për tiroiden, pra kanë ka një kulturë goxha të mirë popullare, ashtu siç ka tek meshkujt, që bëjnë ekzaminime për prostatën, që bëjnë ekzaminime për tumorin e zonës, apo pastaj gjithë masivisht nga pushimet bëjnë ekzaminime dhe për gjendjen e nishaneve, nivus, e lezioneve kutane. Kështu që mund të them që është bërë një punë e mirë qoftë nga politika të Ministrisë së Shëndetësisë, por edhe nga mediat pa diskutim, dhe popullata jonë është e vetëdijshme dhe kujdeset për shëndetin. Po vjen mirë që dëgjoj këtë, doktoresha. Roli juaj është i rëndësishëm, pa diskutim, por ndërlidhja me disiplinat të tjera, do doja të evidentonit pak, doktoresha, pra specialiteti juaj funksionon në mënyrë absolute me disiplinat të tjera. Absolutisht, dhe më thanë është e pa mundur që ne të funksionojmë pa disiplinat e tjera. Dhe më thanë, diagnoza histopatologike quhet një diagnozë integrale. Një mjek anatomopatolog përveç se duhet të di mirë profesionin e tij, më thanë duhet të njohë mirë materialin bioptik në mikroskop, ai patjetër që duhet të njohë mirë gjithë përqasjen klinike, laboratorike, imazherike të patologjisë. Dhe është mirë abiles dhe shumë e rekomandueshme që çdo ekzaminim histopatologjik mos të fillojë pa pas një informacion të mirë mbi historinë klinike të pacientit, mbi ndryshimet laboratorike që ai mund të ketë, apo dhe mbi imazhet që ai ka nga radiografit, nga skaneri, nga rezonancat, sepse janë të gjitha këto indicje që kanë qu në marrjen e biopsisë. Dhe pa një informacion të këtyre dhe pa një integrim të këtyre dhënave nga këto ekzaminimet paraprake, është e pamundur që ne të arrijmë në një diagnozë të sakt histopatologjike që në fund fundit është edhe certifikimi të themi final i sëmundjes. Pa tjetër që ka shumë rëndësi, doktoresha, të themi dhe të shtojmë edhe për sfidat, edhe Shqipëria, edhe bota, ku do ka sfidat e veta në fushën e mjekësisë? Çfarë mund të thoni për fushën tuaj? Për fushën tonë, do të thonë sfidat janë që nga të themi
puro profesionale, më than, se ne marim në konsiderat kur shohim në mikroskop, marim disa element morfologjik. Dhe, dhe më than, indi pëson në efektin e patologjive të ndryshme, pëson metamorfoza që është e vështirë në i herë të orientohesh me saktësi, vetëm nga ana morfologjike duke interpretu atë pikturën, që ne e shofim atë, atë gjamin e biopsisë dhe materialin që është në atë si një pikturë, në fakt, që duhet ta interpretojmë, si që thash pak më përpara, duke integru me gjithë dhënat e ekzaminimeve paraprake. Po ndonjëherë nga që karakteristikat morfologjike bivendosen në patologji të ndryshme, është e vështirë diagnoza dhe kemi nevojë për ekzaminime ndihmëse, që janë ekzaminimet që evidentojnë pastaj specifika, molekula, materiale, ndryshime gjenetike të specifike dhe veçanta në patologji të ndryshme. Këto ekzaminime ndihmëse janë nga më të thjeshtat ekzaminime histokimike, pra thjesht reakcione kimike, në indin nga i cili është marrë biopsia, ekzaminime imunohistokimike, imunofluoreshencë, mikroskopi elektronike, ekzaminime gjenetike molekulare, dhe gjitha këto. Sigurisht që sfida jonë si patolog shqiptar është që nuk i kemi në dispozicion dhe gjitha këto ekzaminime ndihmëse për të arritë ai konkluzioni përfundimtar i diagnozës. Megjithatë, them që në pjesën më të madhe të rasteve, ne kemi arrit deri tek imunohistokimia dhe zbulimi i disa mutacioneve gjenetike nëpërmjet imunohistokimisë, kështu që në 90-95% të këtyre diagnozave të vështira, flas jo diagnozave rutinë, ne arrim të bëjmë një diagnozë të standardizuar sipas guideline-eve të OBSH-s. Megjithatë, në këto rastet e pakta të këtyre diagnozave sfiduse, pastaj ka qendra referencë rajonale apo në Europë apo në Amerikë që nëse bëjmë një krahasim problematike. Nëse bëjmë një krahasim në fillimin e karrierës suaj profesionale në këtë fushë e deri më sot, për të thënë për evolucionin e teknologjisë mjekësore, si do e përshkruanit? Sa ndihmëse ka qenë për ju? Sa ju është dashur të trajnoheni në këtë pjesë? Sigurisht, do të them, jo vetëm për mua, por për çdo mjek, trajnimi dhe edukimi i vazhdueshëm është një kërkesë e domosdoshme e curisë profesionale dhe standardizimit të curisë profesionale. Kështu që jo vetëm për kushtet që ndodhemi ne në Shqipëri, por edhe për shpejtësinë me të cilën përparan dhe ecë shkenca mjekësore. Kështu që ti, jo një mjek në Shqipëri, po një mjek në gjithë botën duhet të jetë shumë i vëmendshëm dhe të ndjek me konsistencë, me perseverancë gjithë zhvillimet në botë në mënyrë që të jetë aty ku duhet, në nivelin maksimal të njohurive të në fushën e vetë. Dhe them që ne goxha ndryshim kemi, do të thonë, unë kur e kam fillu specialitetin anatomisë patologjike, ne kemi qenë kryesisht në teknikën morfologjike, në atë ekzaminimin bazë me hematoksilin e uzin, dhe disa ekzaminime të mira histokimike. Nuk bënim imunohistokimi, nuk bënim imunofluoreshencë, nuk bënim këto evidentimin e këtyre mutacioneve gjenetike që tashmë mundësohen edhe nga histokimia, imunohistokimia, dhe sigurisht që diagnoza jonë ishte shumë e varfër se sa që është tani. Dhe fatmirësisht tashmë mund të drejtohen dhe të diagnostikohen në kohë edhe për problemet të cilat më parë duhet të shkonin jashtë Shqipërisë. Tani është e mundur edhe këtu. Është e mundur një pjesë e madhe e ekzaminimeve bëhen këtu dhe e klasifikimit pastaj të nën klasifikimit të patologjive që ne më përpara nuk i nën klasifikonim dot. Fatmirësisht tani është e mundur. Sa zgjat rezultati i daljes përgjigjes biopsisë. Varet nga tipi i biopsisë që është marrë edhe nga teknikat që aplikohen në këtë biopsi. Për shembull, nëse ne marrim një biopsi siç e përmendëm parë endoskopike, gastrike, rezultati mund të dalë për 2-3 ditë. Sepse përdoret vetëm një teknikë bazë ngjyrimi dhe procedura është relativisht e shpejt. Por ama nëse ne përdorim ekzaminime të tjera, është ndihmëse, siç e përmenda, është lezioni i tillë që kërkon që të përdoren disa ekzaminime ndihmëse, ajo mund të zgjasë pastaj nga disa ditë
në herë afrohet edhe një muaj, sepse janë algoritme të ndryshme që përdoren për të arritur diagnozën përfundimtare dhe secili algoritëm që zbatohet do kohën e vet. Dhe këtu dalin tek ajo pritja, pritja që neherë bëhen anksioze dhe neherë edhe nuk kuptohet, duket sikur ne e neglizhojmë rastin, po në fakt ne po bëjmë maksimumin për rastin. Prandaj pyetja që t'i japim informacion se si funksionon dhe nuk ka neglizhenca, ka kohën e duhur. Siç po ju thoja, janë disa lezione që transformohen në mënyrë të tillë qeliza që ti nuk e kupton dhe për të vendosur origjinën. Nga e kanë marë originën që lizat, histiogenezën, si që qujmë ne të lezionit, është e domosdoshme që të bëjnë algoritma të tërë imunohistokimik, në i herë dhe biologi molekulare, genetik, examinime genetike që ne të arrim të kajo, në i herë dhe mikroskopi elektronike që ne të arrim të diagnoza përfundimtare. Si e shikoni të ardhmen e profesionit tuaj në këtë zhvillim të shpejt që pak më pare përshkruat, po ardhmen si do jetë? Armia është goxha premtuese, mund të them, sepse... Bile gjitha për vendin tonë, ku edhe ju ushtroni profesionin tuaj. Po besoj edhe për vendin tonë, do është Amerikë me pak më të nga dalta, për shkak të kufizimeve që kemi, jo vetëm kufizime ekonomike, po ne kemi pak kufizime edhe në numra, duke që një popullate vogël, kemi pak raste që kërkojnë zbatim teknikash të avancuara që për fat janë edhe të kushtushme, kështu që ne nuk favorizohemi edhe në terma kosto-efektivitet. Jo vetëm, jo se mungon dëshira, po mungon përkupimi, qoftë edhe në nivele ministrore. Po thjesht nuk ka kosto-efektivitet, se ti nuk mund të marrësh një reagent që është shumë i shtrejtë dhe ke dyshim e përdor një herë, dy herë, apo se përdor fare gjatë vitit. Dhe me thanë që është edhe kjo pjesa që popullatët e vogla janë të kufizuara pak në këtë drejtim. Por në përgjithësi, anatomia patologjike është një shkencë që vetëm po një ngritje dhe thellim. Dhe me thanë dhe sigurisht dhe kontributi që po jep, vetëm sa vjen dhe zgjerohet. Kjo, sepse... E mund t'i referohemi ndo një studimi të fundit, lidhje dhe me këto? Studimet janë të pafundme dhe në drejtime të ndryshme, mund të them, por ajo që vlen të përmendet vitet e fundit, dekadat e fundit, është ndihma që anatomia patologjike ose histopatologjia, roli i biopsisë pra, është rëndësishëm jo vetëm në diagnostikimin e lezionit që ne marrim në shqyrtim, por veçanërisht në patologji tumorale edhe në përcaktimin e trajtimit të këti lezioni, sepse patologjit tumorale veçanërisht, vitet e fundit, dekadet e fundit, po klasifikohen jo vetëm në bazë të ndryshimeve morfologjike, si që kemi diagnostiku dhe të shek, por dhe në bazë të mutacioneve genetike. Dhe këto mutacione genetike që shprehin patologjit të ndryshme tumorale, janë ato drejt të cilave fokusohet trajtimi. Dhe këto lezione përcaktohen dhe zbulohen nga anatompatologët. Kështu që në një farë kuptimi, anatompatologët janë një bashkëpunim shumë të frytshëm dhe të ngushtë me onkologët. Aqsa ka literaturë dhe artikuj që i cilësojnë edhe si onkologët diagnostikues. Dhe më thanë, nuk mund të filloj përcaktimi një skeme nga onkologu pa ditë, pa marrë informacionin ai nga anatompatologu se në cilën subklas gjenetike, molekulare, klasifikohet lezioni i pacientit në fjalë. Marrëdhënie simbioz, nuk funksionon pa njëri tjetrin. Nuk funksionon. Një mesazh të fundit në përmbyllje të kësaj interviste, doktoresh, një këshill për pacientët. Një këshill që mund t'jap për pacientët është kjo që nuk duhet të kenë frikë nga biopsia. Njerëzit në përgjithësi e shohin me shumë paragjykim, me shumë skepticizëm, me shumë frikë, në shumë stres marrin e biopsisë. Dhe kanë këtë mentalitetin çfarë efekte shansore do të kemë mund, mos bëj gabim që bëj biopsin, mos e avancoj smundjen, mos ndodhë në i gjë. Vërtet që biopsia ka edhe ajo disa rreziqe, por kur bëhet nga profesionist në kushtet e duhura në imazhëri, për shumbo, ato që konsideroheshin efekte anësore të biopsis, që mund të ishte gjakosja e tepët pas marrës të biopsis, ose infekcioni, ose perforimi në një organi tjetër, tashmë këto janë minimale, sepse biopsia tashmë meret e drejtuar në teknika imazhërike dhe është
e jashtëzakonshme që të gabohet, do të thënë, në këtë drejtim, ose steriliteti i ambienteve ku merret biopsia është. Ekspertiza, eksperienca dhe teknologjia besoj janë shmangur këtë. Po, është minimale, do të thënë, nuk. Doktore, ishi falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi që ju kisha sot në emisionin Diagnoz. Kënaqësi edhe për mua. Për gjithë informacionet që ndat, për gjuhën e thjeshtë, arritët të përdornit për shikuesit tan, sepse nuk është një temë shumë e lehtë mbase për të kuptuar, por ju falenderoj që arritët në këtë pikë. Falënderimi është i madh edhe për ju që e morët iniciativën të diskutonit për këtë temë që zakonisht nuk flitet në studio televizive, por ashtu siç është bërë një punë e mirë në sensibilizimin e popullatës për patologji të ndryshme, ashtu mund bëhet punë e mirë edhe për në sensibilizimin dhe dhënjes së mundësisë popullatës të kuptojnë mbi këtë lloj procedure diagnostike. Faleminderit shumë. Suksese në punën tuaj. Merci. Shikues të nderuar, janë minutat e fundit të emisionit Diagnoz. Ne do të ritakohemi të shtunën e ardhshme në minutazhin e rezervuar për shëndetin. Ju uroj një fundjavë të këndshme dhe patjetër ritransmetimi do të jetë ditën e diel në po të njëjtën orë 18:15 në Dysinë.